哦。Merdita! Merdita! Abla! Hola! Ljotila, ku je Zabrahime? Si jeni? Këtë kemi? O, rrugve, rrugve të Shqipnis. Rrugve të Shqipnis, në cilin bandje? Jam të pasë shumë shumë bëllë. Kur zdiva, ma ku jam për momentin. Një zotë e dërë. A je këne ka jugo, a ku? Po, ka jugo për shkaj. O, vo, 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 vo. Qështë e keni kohën, Ljotina, a e keni vrënë se këtu u vrëndësu? Jo, është shumë e mirë koha, perfekt në fakt. Me për një mëj? Momentalisht, o, me ka la blak burra. E vetë mja bojtë. Kështë shumë veri se për vesë të do që to. Qështë ishtu në shkru me one me kone rëthu me me gjinit këndër. Mojnotin! Je të rona? Trash nga telefon për rëna? Po, që që shë gjitë. Jo, me shpa telefonit që të... Ja, ku jam? Ja, ja, ja. E kom një pyetje për juve. Hajde. Po, Ljotina. A e qutë më reveturën të prënarja rria, jo. Po, qështë e shumë. Halo në transmitim se këna qu, po, e këna këri. Halo në transmitim se këna qu, veç vetura ura hatushë që zotet. Va. Po, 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 ura hatushë, këjtë e zonja nazmi, a jo me nëze prite. E, dhe ishin gëzu, po t'ka të zoj familjë. Unë e doshta me ju tirë. Aha. Edhe me ju tregu që ju dushëm. O, edhe na me ju falenderu për një sezon të mrekullueshme që e kemi pas bashk. Faleminderit. Gjithashtu. Vitin e kaluar më kon shumë mirë. Po jemi kon të mësu, a ke vetë u kon. Po ti sa më ju thon ju dushëm. Se, po da, se, që... A di sa tha blerta, a do me ditë... Se nga tha që shka blerta më vesh, nga upi topet. Po. Am qatë ndalje? Am qatë ndalje? Po, shkëpët! Po, shkëpët! Hajde, këthe, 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 këthe e një prapë, kur të... O, Mr. Viki! Që to e prishëm, brera! Që to e prishëm! Qere, Ana! O, zotri superstar, po si po të shkën koncertet! Unë e u gjitha! A po mnini? Po! Po, pët Nina! Po, në lidha se më tha një kere ke fitu. Jo, da të ke fitu një shka tjetër. Ti ka ndrësit. Edhe s'ko me thirë mon intervista, që e bërën që ka bo, ta është të nditën me Ljotinën. Pa masës bërën kështu. I kon tregu trakja. E, ku e njënis, ku po shkani tash me na tregu? Se na tregum që e jenë po shemë. Po shkojnë për momentin. Oke, a ka... Zaronë, po shkojnë. Po, muziku, a ka me knu muzika? Ki me knu, apo që a ka atje? Jo kësh me kësy. Po, unë e ka me knu, Ljot, Ljot me sindë. Ljotina me sindë, koka. Dek më kapë, para me ndojë. Dek për dinokit. Dek më kola, pa me ndojë. E desha që din miro sindit, Ljotina, pas dek më qenë. O, dek! A din të që Ljotina din me knu? A i din që për një me din. Një refren është të Ljotinën me ta bu. A i din që ka talent për të kënduar, a ma duhet një telefonin. Një duhet, ma be më së ndërprej që të lidhje. Lidhje dashër më së ndërprej. Ma be më së ndërprej se jasë bëlluva një talent të fshevër. Që audio është për nga dëgjojnë, apo? A po për nga dëgjojnë. A po, po që, u këthi prap. Po për nga dëgjojnë. Për gjithë mo, a e dena se den? Po, muzik. Ja, për ndërprejt. Ja, na duhet informata e shakto, a? Zgudzojnë me këse ndërprejrit leta, hana. Ma plasën krejtë.